nuk e ka shpjeguar këtë bazë. Së katërti, në gjykimin e kundër Limajt është shpjeguar kjo situatë shumë mirë. Në të thuhet që është bërë ndarja midis objektivave ushtarake për të shënjestruar individ që mendoheshin si bashkëpunëtor të forcave serbe, krahasimisht me fenomenin e civilëve shqiptar të Kosovës, të cilët mund të jenë rrëmbyer për arsye të tjera, si për shembull hakmarrje personale të anëtarëve të UÇK-s të motivave të tjera. Këtu jepet në paragrafin 216 të çështjes Limaj. Bëhet fjalë për të njëjtën luftë, nuk është luftë tjetër kjo që ka trajtuar prokuroria, dhe motivi nuk është jo i rëndësishëm këtu. Sa i takon Qerezit, ne dim që ZPS-ja as nuk e mori mundimin fare që të shpjegonte se si videoja e konferencës për shtyp të Qirezit, të incidentit të Qirezit, pati ndikim mbi besueshmërinë e deklaratës së Dedajt të dhënë për EULEX në vitin 2014. Përsëri, ZPS-ja nuk e mbështet pretendimin e vet me prova. Të martën, ZPS-ja ju tha që Dedaj kishte deklaruar në 2014 që i kishte dhënë EULEX-it një fotografi të vetës së vet të bërë 2 ose 3 ditë më përpara. Po në këtë çështje gjyqësore, kjo fotografi nuk është treguar fare, si rezultat nuk është pjesë e dosjes gjyqësore. Mendoj që ZPS-ja dëshiron që ju të nderuar anëtar të trupit gjykues të imagjinoni se çfarë pamje mund të kishte pasur kjo fotografi në vend që të shikonet me sytë tuaj videon që ju paraqiti ZPS-ja. Pra, ZPS-ja po ju thotë që përdorni imagjinatën të nderuar gjykatës, mos i besoni syve tuaj kur pat videon që kishte të bënte me zotin Dedaj. Pra, kjo më çon mua në pyetjen hipotetike, kush nuk dëshiron që ju të jeni vërtet gjyqtar dhe të tregoni vërtetën, ne apo ZPS-ja? Së fundi, zoti Thaçi nuk i ka thënë asnjëherë ZPS-s që ka pasur informacion për ndalime dhe për persona të cilët janë rrahur. Për shembull, nëse do lexoni intervistën e zotit Thaçi, besoj që do të identifikoni lehtësisht që zoti Thaçi janë bërë shumë pyetje ku qëllimi kryesor i ZPS-s ishte që të thoshte në qoftë se kishte parë persona të rrahur ose të keq trajtuar. Pra bëj fjalë për pyetje të thëna në lloj formash për të marrë përgjigjen e zotit Thaçi për këtë pyetje. Keq trajtimi mund të ketë përkufizim të ndryshëm, mund të përfshijë për shembull abuzim verbal, mund të ketë kuptimin e kazafytjeve fizike e të tjerë. Dhe nuk është e qartë se si e ka kuptuar zoti Thaçi me pyetjet. Por ajo çfarë dim ne është që zoti Thaçi ka thënë që personalisht nuk ka parë asnjë lëndim fizik mbi askënd, gjë e cila është në përputhje me videon për incidentin e Qerezit që kemi parë të gjithë.